Kuksi vështrim arkeologjik. Është botimi më i ri, shkencor i profesor doktor Luan Përzhitës, drejtori i Institutit të Arkeologjisë. Libri u prezantua në Kukës me pjesëmarrjen e autorit dhe disa prej emrave më të njohur të arkeologjisë shqiptare, të cilët e vënë theksin tek nevoja projekteve për t'i vënë këtë pasuri në shërbim të zhvillimit të zonës. Kuksi për isë vërtetës njifet shumë pak, për të mos thënë as pak. Kuksianët e njohin mirë Kuksin, por të tjerët nuk e njohin Kuksin. Arkeologët profesor Neritan Ceka, profesor Muhamet Bela dhe profesor Kemaj Luci, arkeolog nga Prishtina, e vlerësuan së tepërmi këtë studim si botim të rëndësishëm shkencor e historik. Këto që është shkruar jo për shkencëtarë në vetëm, edhe unë si studius mund t'i referuar në libri, si libri shkencor, për merita është që kalon të një vësi kalon të publiku. Shumë një, jo tepër profesionalisht dhe të akte, jo sesive. Gjithë gjumëtyrët e pushtetit vendorë, institucionet arsimore, gjithë njështë që mirë në dhjetë dhe kulturë, kontribojnë sa ma shumë për Kuksin, Hasin dhe Tropojnë. Libri i botuar në Shqip dhe Anglisht është financuar nga Bashkia Kukës dhe Shpërndajet Falas, ndaj kërë Bashkjaku Bashkimsheu u bëri thirrje bizneseve që të mbështesin artin në kulturën. Dhe beti e vedet gjithë investitorët Kukës që nuk janë bakë, i mbështesin Zbulimet arkeologjike në qarkun e Kuksit nisin prej periudhës neolitike që përkon me rreth 6000 vjet më parë, ndërsa Bashkia e Qytetit Veri Lindor prej 2 vitesh ka nisur investimet për nxjerrjen në dritë të këtyre vlerave, duke nisur me rijetëzimin e kalasë së Pecës.